e pazakontë, Majmuni shijon rrezet e diellit në ballkonin e një banese në Prishtinë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një majmun është parë duke qëndruar në ballkonin e një banese në Prishtinë. Në këtë ditë me diell, majmuni duket mjaft komod teksa mbështetet në ansoren e ballkonit. Pamjet e incizuara tregojnë majmunin që her pas here shikon përreth.